Ju përshëndes, më përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Selam për ti, selam për mu. Selam për ne, selam për ju. Selam për ata që janë afër nesh, selam edhe për ata që janë larkë nesh. Selam për ata që e pranojnë selamin, selam edhe për ata që nuk e pranojnë selamin. Selam për ata që na i kthejnë selamin. Selam edhe për ata që nuk na i kthejnë selamin. E kretë selami është në dinin e Allahu Gjeleshanuhu. Kretë selami është në ndjekin e rrugës të Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem. Një njeri që jeton në selam në këtë botë, do t'i bëhet nasip në botën tjetër të hijen darus selam e në gjennet. Inshallah jemi prej atyre që jetojmë selam edhe të na bëhet nasip, kështu si na të bëj Zoti Allahu Gjeleshanu sot për ibadet, nesër të jemi në gjennet afër pejgamberit alayhi salatu wa salam. Amin, amin, amin. Velhamdulillahi rabbil alamin.